Dhe nëse doni të shihni se si duket një shtet që nuk funksionon, mos shkoni larg, vetëm shikoni shkollat. Jemi vetëm pak ditë larg 1 shtatorit dhe prindrit ende përballen me pasigurinë për libra të fëmijëve të tyre. Ndërsa ekziston rreziku që edhe këtë vit fëmijët të mos i kenë të gjitha tekstet që u duhen në ditën e parë të shkollës. Dhe këtu dua të ndalem, sepse ishte krejtësisht ndryshe kur unë vetë kam qenë nxënëse në shkollat e Kosovës. Ne i kishim librat në ditën e parë. Nuk ka pasur nevojë që prindrit të largohen e të shikojnë se ku t'i gjejnë ato libra, ose fëmijët të presin me ditë të tëra. Librat kanë qenë në bankën time. Nuk është se Kosova ka qenë një prej shteteve më të bukura në atë kohë, por me të gjitha ka funksionuar dhe ka funksionuar për shkak një çështje shumë themelore. Ka qenë delegimi dhe besimi në përgjithësitë. Dikush vendoste, dikush organizonte, dikush zbatonte dhe secili e dinte përgjithësinë e vet. Ky është një parim që duket i vogël, por në fakt është themelor për mënyrën se si ndërtohet një shtet funksional. Dhe kur në praktikë ka funksionuar, nuk është dobësi ta pranosh. Udhëheqja nuk është të ndryshosh gjithçka që të dukesh se pas ke ardhur në pushtet. Nëse diçka ka funksionuar, të paktën mbaje dhe ruaje dhe puno për të tjerat.